Mirëmëngjesi të gjithëve, doja t'ju falenderoja për të gjitha komentet e bukura që kam lexuar tek video e shtëpisë së re. Sot doja t'ju tregoja disa detaje të tjera dhe po filloj me pasqyrat. E di që më keni thënë pse ka shumë pasqyra, po mua më pëlqejnë shumë sepse krijojnë atë idenë e shtëpisë më të madhe, më shumë hapësirë. Kjo është pasqyra e make-upit. Këtu kemi sërish pasqyrë tek pjesa e garderobës. Oni me vërtet krijon idenë e hapësirës më të madhe. Edhe këtu e njëjta gjë. Kjo është shtëpia e pasqyrave. Siç e shikoni, është punuar në mënyrë fantastike. Pasqyra e banjos dhomës.